është jeta. Dhe aty ku s'ka ujë të sigurt, s'ka as shëndet. Në episodin e sotëm të shëndetit në rëndpar e mbështetur nga United Hospital, do të flasim për një nga temat më jetike, uji që pim çdo ditë, sa i sigurt është ai, si kontrollohet çdo ditë dhe cilat janë rreziqet që e kërcënojnë. E ftuara jonë është Burbuqi Nushi Latifi, udhëheqëse e Komisionit për Ujëra dhe koordinatore në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës. E me një përvojë të gjatë në monitorimin dhe sigurinë e ujit të pishëm, ajo është ndër zërat më të besuar kur bëhet fjalë për cilësinë e ujit që na mbush gotat çdo ditë dhe për ndikimin e tij në shëndetin publik. E në këtë bisedë do të eksplorojmë sfidat që ka Kosova në menaxhimin e ujrave, si bëhet kontrolli i cilësisë së ujit, dhe cilat janë rreziqet më të mëdha që e kërcënojnë sigurinë e këtij burimi jetik. Përshëndetje dhe mirë se erdha. Mirë se gjeta. Përndryshe si e? Po mirë, nuk është keq, po deshta veç me bo një ndërlidhje nëse më lejo se shumë bukur fillove. Faleminderit. Fakt që është uji i jetë, uji fillon jetë, mos tham që edhe përfundon që aty. Po unë shpesh e përdori edhe thanjen tjetër në një zyrtarie të lartë të Organizatës Botërore Shëndetësisë që e ka thonë diku 52-ën, thot nëse ka mrekullin këtë botë, ajo mrekulli është uji. Kështu që katë mos kërkoni magjistar, po veç keni kujdes për ujin edhe keni jetën e sigurt. Ndjeni tash sa vite në Institutin Kombëtar Shëndetësisë Publike, do më tregoni ju sakt sa vite. Po. Si ja keni dalë deri më sot? Bili veç me punë. Në institut kam fillu diku viteve të 90-ta me ujëm të marë pothuajse më shumë se 30 vjet. Kam fillu njëherë si asistente profesoreshë Selvete Hoxha Krasniqe, që ajo i ka vënë themelet e kontrollit të ujit. Unë mas ne e kam vazhdu. Më duhet ta them këtë se këto janë ndërhyrjet për shembull që kemi pas ose fjalë që kemi marrë për kolegëve tonë që shumë kemë bashkëpunu edhe me ekspertat ndërkombëtar. Na thonin neve dyjave, po sa që është profesoreshën Silvet, water woman, do më thënë grua e ujit, edhe kur pyetshin që është me punu me profesoreshën, gjithmonë i thësha, mirë po shumë vështirë, ajo më qysh pak si për qut, tu çudit, thësha, është vështirë me punu me të, se ajo s'din mu nal, edhe dy një energji shumë e madhe me mujt me përcjell. Nashta që ajo mu ka ngulit dhe mu ka bo moto e jetës, ose mu ka bo normë jetësore, që thjesht me punu. Atë ka thonë dikush për ju që është vështirë me punu me Burbuqen? Si rasti konkret që e tregove, a ndodhe kjo me ju? Po, prapë është, prapë ndodh, jo pse ne jemi shumë punëtore, ose po thonë për veti, tash nuk muj me folë për profesoreshën se një me ka qenë punëtore shumë dhe shumë e përkushtume. Mirë po ujë është materie që tërhjek edhe s'ki mundësi tjetër disha me bu. Duhesh 24/7 më koni lidhur me të. A mund na tregor se sa i sigurt është uji që pim çdo ditë? Ja, dhe këtë gotën tani po e kthej pak. Pije dhonën. Sa është i sigurt që po ju them, unë i kam 3 mesa. Rona, Riga dhe Hana. Rona është 10 vjeçare, Riga është 7 vjeçare, edhe Hana i ka mbu 5, tash për 6 ka shku. Ato, kur vinë të onë në shpe, të na në tasigje, ato e pinë ujin për rubinetit. Derisa në banes të në, e kanë rezervarin, edhe unë ju kom thonë që duhet bile për pije me marë ujnë, me ble ujnë, të ambalazhun. Më duket që uva një porosi që uje i cili vjen në rubinetat tona, aty ku nuk ka rezervar, ku nuk ka depot ujit, ato është uje në 2024, ose ma mirë me thonë, gusht 2025 është diku 99%. 99.26 është përputhshmëri bakteriologjike me standardet e Bashkisë Evropiane. Kimia është pak më e dopt, 98-99%, që i përmbush standardet, që do të thotë, këto është vetëm se është mungesë e klorit. Po databaza na jep si dështim, edhe pse rezultatet janë qeta, nuk ka bakteriologji, nuk ka kontaminim bakteror, edhe pse s'ka klor. Po klori
me spjegu çka është klori. Klori është një materie që kur e hudh noj për detyre ka për me hongër bakterien. Po e ka një të mirë ose të keqe, ma mirë me thonë, që klori ty hongër bakterien e hanë edhe vetë vetën. Tash nëse 1 gram e hudh lartë në prodhim, në trajtim, te pika e fundit mbetet veç 1% shumë e ulët, që e quhet klori rezidual. Por nëse edhe është 0,02%, që standardi është 0,2, kërkohet me qenë 0,2 mg për litër, nëse e gjenë 0,02, unë për vetje e deklaroj si ujtë pishëm, mirë po, paraprakisht, konsultona me analizat laboratorike kimike, edhe me bakteriologjike. Nëse dyat janë të qeta, pa kur farë problemi. Klori ka hongër krejt bakteri që ka pasë, edhe pse ka hongër vetë. Zakonisht në natona në përshtëpi, kur është ndërper uji dhe pas një kohë ka ardhur uji, ka dalë si bardh. Domethënë ajo quhet, nuk quhet, por faktikisht ajo tregon që është e mbushur me klor. Jo, shpirt. Nuk është e se kom pas këtë pyetje, nuk e parë. Paktën nëna tona na kanë sugjeruar që mos e pi deri ti kalon ajo pjesa e bardhë. Jo veç nanat, po edhe fisje, edhe tjetër kush. Hajde mas jarë të lutem. Uji i bardh kur të mbyllet robineta ose kur është gypi i zbrast. Kur s'ka ujë, gypi është i zbrast. Momenti kur vjen uji me barr caktum 1.2, 1.5, 2, 3, varësisht prej gypit çfarë është, e merr me veti çat ajrin e mbetur në robinet, edhe kur del ngot, ajo është uji i bardh. E ki vrej celi se kur ta lën, edhe pse është i bardhë, dhe e lën disa sekonda e kthehet normalizim, po. Kthjellohet. A duhet ta pim atë ujë? Po, nuk është e rekomandume që menjëherë me pi atë ujë. Për këtë arsye, duhet me lënë uji me rrjedh, që mu mbush gypi me ujë, tek mas ne me pi ujë. E qartë. Domethënë që kenë vathën vesh edhe të gjithë qytetarët që ta lejojnë ujin të rrjedhë një herë nga gypat, 5 minuta, 3, 4, 5 minuta, më pas ta konsumojnë për ujë të pijes, sepse mua ka ndodhur që e kam lënë në gotë që të kthjellet ujë dhe pastaj e kam konsumuar. Si fëmijë e kam bërë këtë gjithmonë. Edhe ashtu bën, e lën le të kthjellohet edhe mos ne. Po çfarë ajër, nuk është kur gjë. Po patjetër. Po çfarë thon testimet më të fundit në IKSHPK sa i përket ujit? Sepse në verë kemi pasur shumë probleme, Po. Kemi jo vetëm këtë verë, po edhe në disa sezona tjera të vitit të kaluar. Kemi pas probleme, sidomos me elementin e manganit. Verës jo është ndrimi, kalimi prej verës në vjerë, sezonale. Po pra për sinët e kaluara të vitit. Ndoshta e din populata se instituti i emnum, ose ju ka jep për detyrë me rregullore, instituti i avansum dhe i ngarkum me monitorim cilësisë ujit për pije. Pa pas sendeve tjera që punohen në institut, njëna prej materive që mirem është uji për pije, monitorimi ujit për pije. Që do të thot edhe me leq, edhe me norma njerëzore, instituti është qaj që e bën monitorimin e ujit. Njëjtën kohë, kompania është trajtuesi i ujit ose na shet ujin, se uji ka tarif, çdo pikë uji që konsumohet duhet paguhet, se është kogja një trajtim i kushtueshëm, shumë kushton. Do është ta që të me spjegu, edhe tash instituti ekziston që nga viti 1925, do të thënë prej fillimit e ka pas monitorimin e ujit, si detyrë parë është monitorimi i ujit, apo në atë kohë nuk është ujit monitorim, po është ujit për cilë e kualitetit ujit, apo cilësisë ujit. Se është vetëm kjo detyrë, besoj që mundin e me marrë vesh se uji është elementi parë i cili duhet sigurohet për jetë të shëndetshme. Edhe në luftë, çdo kompani, çdo burim i ujit është pikë strategjike. Pse? Për atë arsye se me ujë më shumë se 200 smundje ngjitse përhapen. Do thot mund të përhapen prej mos kontrollit, mos kujdesit, po edhe vandalizmit edhe terrorizmit. Me ujë mundet me ratu një qytetrit ta.
Çdo ditë mirën mostrat e na, tash po kthehem realitet, çdo ditë mirën mostrat e na jemi të punu në bazë të udhëzimit administrativ, i cili faktikisht e kemi transpozu direktive në Bashkisë Evropiane në legjislacionin tonë. Tash është udhëzimi administrativ 16/2021, i cili faktikisht e shtjellon monitorimin apo përcjellja e cilësisë ujit i të destinuar për konsum nga njeriu. Po. Vetëm për këtë. Edhe në bazë të udhëzimit administrativ ne janë obligative të identifikohen zonat e furnizimit edhe të punohet plani i monitorimit, i cili faktikisht është formulë që llogaritet varet prej sasisë ujit që hin në qatë zonë të furnizimit dhe numrit ekvivalent banorëve. Do më thënë sa popullat e konsumon qatë ujë. Edhe llogaritet frekvenca, sa herë duhet me shku me marë, edhe sa pika duhet me shku me marë. Nuk është njësoj plan i njëjtë, si kur me punu për shembull në Prishtinë, me monitoru ujin në Prishtinë, e si me monitoru ujin Dragash. Pa në çmime, po atje ka ma pak ujë, edhe ka banor ma pak. Edhe atje mundë me shku, po më sipas nuk e di për men se duhet me llogarit ajo. Po, patjetër, po. Duhet me shku 2 herë në javë, kontrollohet uji, derisa në Prishtinë punohet çdo ditë, uji monitorohet çdo ditë, 10 deri në 15 pika në ditë, të shtrira në tërë zonat e furnizimit. Po si është gjendja? Thash ma herët, nëse e te kalojmë ose nëse nuk mirem shumë nëse nuk fokusohem shumë në kohën e manganit, uji është në përgjithësi i përmbush standardet e parapamit ujit për pije, edhe me plot përgjithësi, me qenë se e punoj çdo ditë isha rezultatet, me plot përgjithësi them se uji i rubinetit është sigurt për pije dhe s'mundet me dal askush, vetëm nëse do me bo naj propagandë çfarë do të qoftë ajo, me çfarë do interesi, që prej ujit rubinet është smu. Shans nuk ka. Shans nuk ka, se të thash, ma shumë se 99% është përputhshmëri bakterore, 98.10 e dishka, nivel të Kosovës po flas, është përputhshmëri kimik. E tash, problemi në Kosovë është kjo. Në Prishtinë, para gushtit si vjet, ose para shtatorit vjet, ose para tetorit vjet, këto janë konë shifra, për afërta që shto me 1% plus minus, po shtator, si vjet prej gushtit, vjetën shtator, par vjetën torë, kem pas të lashe me mangan. Edhe ato, vetëm në zonën e furnizimit prej liçenit Badovci. Po pse pikërisht në liçenin e Badovci dhe jo në Batllaf, sepse ne dimë që 2 liçenet janë 2 furnizuese me rajonet Prishtinës, me ujin e pishëm. Faktikisht 3 ujra si përfaqësor është liçeni i Battllafës, liçeni i Badovcit edhe uji i kanalit i Bërlepet. Po. Prej ujmanit që vjen. Do të thonë ka si përfaqësore mjaft. Shisha. Të filloj gjysh prej fillimit se mangani nuk është problem, vetëm ioni, ose nuk ndodh vetëm Badovc. Zinja Burbuqe, ti fillon nga duash, unë jam gjithë sy e vesh bashkë me shikuesit tanë. Që po ju tregoj se mangani është një fenomen me plot gojë po them një fenomen natyror, që ndodh gjithku në botë. Kudo keni furnizim për ujrave si përfaqësore, kjo ndodh, s'është fenomen natyror. Trupi liçenit gjatë verës shtrezohet. Edhe nalt ka partiturat e epërme, emilioni, i quajtur një centri shtresa për dojmë. Shtresën e parë, ka sasi të oksigjenit dhe kryhen proceset redoksi, redukcion, oksidim, krejt proceset kryhen ashtu, në ndikimin e rezerve diellit, fotosinteza, proceset natyrore. Proceset natyrore dhe ka gjallëni. Si të shkon të poshtë, ma poshtë, në thellësi, as ka dritë, as ka oksigjen, as nuk mund bëhet fotosinteza, as ngopshmëria me oksigjen. S'ka as oksigjen të lirë edhe normal, që mangani si për shkak të reduksit, potencialit reduks, reaksioneve oksidoreduktive,
shëndrohet prej 4 valentshit, mangan 4 valent, në 2 valent. Harova me thonë se në natyrë mangani është metali ma i përhapur në natyrë. Është metal i rand në disa lloje ose në disa tipe të valencës, 2, 3, 4, 7 kështu me radhë. Mirë po, nënën tjetër është mos harroni se është metal esencial. Kur them metal esencial, organizmi nuk mundet mu zhvillu. Mirë, po në një sasi që i duhet organizmit, jo në sasinë e tepruar. Jo. Sasi caktume bile brenda ditës disa edhe shkenca nuk është precize. Nuk është precize, dikush thot 10 mg varet nga organizmi, që e përballon. Janë elemente tjera që imuniteti, gjendja imunitareve të organizmit, mosha, profesioni besa, struktura, gjithçka ndërlidhe, si çdo hulumtim që duhesh me pas kujdes për çdo indikator të jashtëm, secili është indikator ose faktor i rrezikut që e rrit këto ose e zvoglan. Po sido që tjetë, bebat nuk munden më rnu pa mangan, nuk munden më rrit. Për këtë arsye, qumshti, formula e bebes është full mangan. Vet ka full mangan. Për këtë arsye, strekte ata nuk tolerohet për pas 0,05 me pregadit formule. Qaj në të më përqithsi, qaj i zi, qaj i gjelbërt, apo faroret ose shumica ushqimeve kanë shumë mangan veti dhe ti nëse ta shjushton edhe sasit manganit aty atër e rrit koncentrimin. E tash po këthina të trupi liçanit njerë. Do të thotë, shkon të poshtë s'ka oksigen edhe poshtë është i sedimentu mangani 4 valensh. Mirë po kur s'ka oksigena i dalin 2 elektrone dhe shëndrohet në 2 valensh, që është i tretshëm. 4 valensh është grimc, është kokriz. Grimc e ngurt. Po, e ngurt. Se ta dhe më herët që mangani është metal i rand. Metal i rand, e nal filtra. Deri sot, 2 valenshe, kom lexuar me një vend shumë bukur e kishin spjegu, than, 2 valenshe është se sheqerin kur e tret noj. Pa e kërku, kur tretet, pa e kërku, nuk e din që ka sheqer. Edhe mangani 2 valensh tretet noj, edhe i te kalon krejt fazat e trajtimit dhe vjen të nën rubinet. Mangani 2 valensh analizohet në laboratore se gjdo vlerë e shtuar e ti është të tamshme për shëndet. 2 valensh, 4 valensh na nuk e lypim në rubinet, se nuk vjen në rubinet, se mbetet në filtra, sorti kokrez. Dhe prandaj ju e rekomandoni që mos pihet, mos konsumohet nga qytetarët për shkak të rritjes së vlerave të manganit në liçen. Po saçërisht si vjet ka fillu shumë më shumë. Një pyetje më herët me ministrat e nderuar sa a ka të bëj ngrohja globale. Ish diko 27 tetori vjeta 15 nëndori, as di diçka. Unë isha me mongë të shkurta aty në takim. Edhe me sa minister, sa shkurt ka bu vakibre në ndorë, ti me ardhë me mongë të shkurta, në takim flaka për dhe me nadoj. Gjithka, që tash, edhe kur termokosi e din, që me 15 tetor fillon sezona ati. Edhe lëshon në zemje. Po. Ngrohja globale është njëni prej faktorëve, nëse mu e me gjithë fajsi, njëni prej faktorëve që pëndikon këto. Se s'ka dit janë shumë të ngrohta, din 30 për shkon, natët po janë 10, 15, 18, 19 dhe 20 maksimum. Ta çdo ditë nata bëhet më ftoftë, dita po vazhdon po jetë që kjo ndikon që mos me qarkullu uji në liçe, po me mbetë ashtu që është, domethënë mangani me vazhdu për shkak të mungesës oksigjenit edhe proceseve reduktive, mu shëndru prej 4 që mu shëndru në 2. Njëna është kjo. Tjetra, pse edhe Mbatllav ndodh kjo, edhe Nujman, edhe gjithë këmbot. Po të thamë kështu vitin e parë, kër e kemi pas të lashën, edhe për mu ka qenë bash ashtu, një ndjenjë ndoshta agresive jotja, që pse të ndodhin këto? Jo, pse ndodhin, po çka me bot, çka të bëj tash. Ish hera e parë që po ballafaqona, që ashtu krejt syt ishin mu, përgjegjësi shumë madhe.
vetë falë Zotit kemi netin, rjetin e kolegëve që kemi bashkëpunu me ta shumë. Para 3 vjetë, kur zarën, zdi sa hargjime kom bo në tavë të thirë për doktorin, një kolegë timin. Atje ndodhë shumë, se dini, o tava është full, krejt është sipërfaqësore. A i shkretim që kësa më po ka dale bre buqe se është fenomen natyror, regulohet. Ka më ju bo miletit. Unë e thesha qka u bo? Qka u bo, po dojnë me më shku njerës. Përgjithsi enorme, ndështa kur punon në institut pak devianti, ka pak shto, se kini pa qka u bo dhe me Covid. është ndjenja, që ashtu është atmosfera e punës që shiqo se kur të punon shëndet publik është për një knasi shumë e madhe në një. Po dhe përgjithësia shumë e lartë. Përgjithësi tepër e madhe, se kur je doktor, doktor kurativ, punon me një pacient, edhe dhe në ki pacientin që aty, u theq, e monitoran e këqyre, analizon çdo sen, një njëre ki. Po kur e ki komple, krejt miletin, po të plasë kështu populloshe, krejt popullatën, që në popullat ki edhe fmi prej 0-6, ki edhe 3, edhe të moshës, edhe të smut, edhe të shnosh, edhe pleq. Shka di unë kush e pjen atoj? Shka po ndodh, tek po ndodh. Plus, shëndeti publik është në anën tjetër, shëndeti publik është bazament i një zhvillimit që ndrushëm një shoqërisë. Edhe për këtë arsye kemi përgjithësi shumë të madhe. E nejse, u lavdova ndoshta pak ma shumë, po është realitet. Është realitet. Edhe para 2 vjetë, 2003-shin, 23-shin, për një me, kom pas, adin ashtu, ndjenja ka qenë, pa përgjithësia, ajo përgjithësia, pa mundësia veprimit, shka të bëj vetë, mledh shim, krejt në institut, kush ledzo, këtu ledzo, atje thirë këndej, thirë andej, edhe dëshushja dolem, hajde nej, se ka të zgath pak më qatë, i kemi pas diko 45 dit me vlerat shtume, mas ne viti dyt edhe presionin, edhe pri nivelit politik, edhe pri nivelit qeveritar, edhe pri gazetarve, edhe pri qytetarve, edhe pri gjithka presion shumë të madh. Thjesht, na jemi monitorus, na nuk jemi trajtus. Ndoshta kjo ka ndodhur të stresi gjithanshëm edhe nga mosdia, sepse nga po vjen ky element. Krejt është aty, se kush s'ka ditë çka po ndodh. E mas nej, po të thom, edhe mbatllav ndodh, edhe këdhe edhe anej mirë po, është njena për elementeve që unë jam shumë stoike në qëta dhe shumë kam gullin këta, se liçeni i Batllavës i Badovcit është si didikum, si kur ndërtu ka qeni didikum për ujitje dhe minjera. Mandej, mbas viteve, kur o kon ke 68 nuk di për afërsisht seriozisht po kujtohen vitet, po si do që t'jatë shumë mote, mas nej me rritjen e popullatës normal që është dashtë me punu. Është paraqit nevoja, po. Është paraqit nevoja dhe kanë fillu me punu, po. E keqe është që Badovc pyrgu theth, ose pika ku thithet uji prej liçenit edhe gjuhet me pompa dhe në fabrik, se fabrika është në maja atje në breg, është vetëm një pikë është, s'ki mund si pikat ndrimit. Derisa, Mbatllav, edhe në Prelepnica është që është një liçe shumë i vogël ka shime me Batllave, me Ujmanin, edhe në Ujman, edhe në Batllave, edhe në Radonese. Janë disa pika thisa? Ja, një pyrg është, një shtyll, një objekt, struktur që është organizative, që ta jep mundësin me marë në qëtë nivel, mbi 5 metra, ose 7-8, 4-5 pika thithse. Jo vetëm nga pjesa e thellë e tokës. Badovc është vetëm 18 metrë, nuk mundesh me livrit. Po 18 metrë është pothuajse fundi i liçenit. Kur sedimenti, edhe vjetër, mas një këtë ndërlidhet edhe vjetërsia liçenit, shfrytëzimi i tij, pamundësia e ndrimit. Edhe tash e ki vetëm qatë moment, në qatë nivel, Kjo që ka arsyeja pse liçeni i Badovcit gjithmonë bën paralajmërime që mos konsumohet uji për shkak të rritjes së elementit mangan, sepse kur e shpjeguat shumë qartë pjesën e liçenit Badovcit që
ku nuk vjen drita, nuk kryen proceset Po. e fotosintezës. Më njerë pyetja më lindi që liçeni i Badovcit është më i thellë se liçeni i Ujmanit edhe liçeni i Batlllavës. Po. Nga ky shpjegim që ju sapo thatë për katet, edhe për ato pikat ndërtuese që i paskën këto liçene, tash e qartësuat plotësisht që nuk do të thotë puna e thellësisë, sepse të thella janë të gjitha. Të gjitha janë të Mirë po thella. për shkak të burimit. Po, edhe vjet, edhe par vjet kemi bo hulumtime, kemi marrë mostra në 2 metra në thellësi tash. Prej 2 metra, në 4 metra, në 8 metra, në 10 metra, disë që aty ku ke mujtë me mbri. Me gjithmonë bashkë veprim me kompanin, me ekipin e kompanisë. Prishtina. Në 2 metra, vlera e manganit, mangani 2 valent, është 0, para 3 vjete, po të flasë, para 3 vjete ka shenë 0.022. Gjysa e standardit. Do më thonë nëse kemi pas mundësi me marë ujin për qati niveli, se qatë uje merë, ky tjetëri vjen najtë, ngopet me oksigen, edhe që kjo përkon cikli, që kjo është ai cikli. Ose ndrimi stratifikim është shtrezimi i liçenit. Po, këtu nuk kemi mundësi. Në 4 metra ka qenë 0.26, në 8 metra 0.28, edhe që ma pak, prej 10 metra, dalimin mes 10 metra dhe 15 metra ka qenë enorm. Adene, në 18 metra mo shumë. A shmendon të njerë që të bëhet ndonjë strukturë në liçenin e Badovcit që mos a kemi më këtë problem? Nëse më lejohet, jo që është mendu, po qas shumë kemi fol, po është një strukturë që kushton. Kjo është një, po mdej, vitin e kalum, si komision tash po flas, jo si institut. Tash, në emën të komisionit, që është komisioni profesional për ujra që është themelun tetor viti 2023, prej qeverisë Kosovës, aty janë 9 antarë, jemi strukturave të ndryshme, institucionet të ndryshme, që kanë target, që targetojnë ujen, edhe një 3 herë kemi shkru prej kryeministrit edhe krejt ministrat e linjes. As një fjallë kurso, si ka pështu prej koje. Unë për pak mendova që i pas një raportin shumë të mirë me qeverinë. Nga që ka komisionin kuadër të qeverisë. Jo, na jemi në kuadër qeverisë edhe për punë tjera fenomenal funksionojnë. Po kjo është... Vetëm për këtë problematik nuk keni marrë asnjë përgjigje. Asnjë përgjigje s'kemi marrë, ndërkohë kompania me Ministrinë e Mjedisit dhe me zhvillimin ekonomik, se Ministria e Mjedisit është pronare resursit ujor. Është pronare pasurisë, se uji është, mos të harrojmë, uji nuk është as jemi as jote. Edhe nëse e kin shpe, bunarin shpe, është pasuni shtetërore. Mos harroni këto. Qytetarët nderuam, ujtamt nuk ta japi, jo, s'kudzon ashtu me thonë, se uji është pasuri shtetërore. Uji është i gjithëve, edhe për gjithë. E tash, Ministria Mjedisit ju ka do. Ministria Mjedisit është pronare e resurseve ujore, kompania është trajtuese e ujit, Ministria Zhvillimit Ekonomik e udhëheq kompaninë. Zhvillimit ekonomik është njësia operative për kompanitë, që udhëheq kompanitë, që udhëheq ndërmarrjet publike. E thash, në bashkëpunim këta tret kanë tentu me gjetë fonde përbashkëta, me gjetë fonde dhe me gjetë këtë problem, me gjetë një zgjidhje, edhe janë dakordu që ka qenë super me pas përfundu edhe kjo, që me shfrytzu kanalin Iberlepenc, se për qatë qëllim më ndërtu edhe kanali Iberlepenc, masterplanin Iberlepencit, për qatë qëllim më ndërtu, me marrë ujin prej ujmanit, prej ujmanit, gazivodën e atëhershme, e me prum Badovc. Për qëllime kësi ose asi qëfare dhe qafë, po me pas uj. Edhe kanë tentu, mirë po, pronare tash, strukturave, është Iberlepenci. Ndërmarja Iberlepenc. Se ku kanë bet, e te kanë bet as vetë nuk e di, se s'din kërkush me të spigu. Ma e keqe është, s'din një fjali me thonë, po, dojë me bo qëta, ose nuk dojë me bo qëta, për qëta dhe për qëta. Kërkush nuk din. A keni kërku, shpjegim? Po, qysh s'kom kërku. Tepër kom kërku, po fati si vjetë, u bo problematika e manganit tash para
zgjedhjeve, edhe tash është smirën fakt me ta. Mirë, ne shpresojmë që ti zgjojnë, ti hapin letrat edhe ta gjejnë ku ka ngesë problemi, në mënyrë që të bëhet një zgjidhje sa i përket liçenit Badocit, që mos kemi më problematika të tilla gjatë ndrimit të stinëve ose kur paraqetet mangani në një masë shumë të madhe. Okay. Atëherë e përmendet punën e ujit tek bebat në pika të shkurtra e dhat vetëm një fjali sipërfaqësore. Por unë doja të ndalesha tek uji që përdorin nanat në ujin domethënë nëpër shishe që e blen nëpër banatore, në mënyrë që të japin ujë të banatores me formulën. Sa është domethënë sa duhet ta konsumojnë, a është i mirë ai ujë për konsum që t'i jepet bebave, foshnjave, që të përzihet me formulën, apo i rekomandoni që ta përdorin ujin e rubinetit, ujin e rrjedhshëm? Jo, disa beba, do me thonë deri vitin e parë, e posaçërisht 0 deri në 6 muaj. Përgatitja e formulave. E mirës është, fëmia deri në 6 muaj s'ka nevojë me pi ujë hiç. Duhet me pi Gjirin e nanës. Gjirin e nanës, shumështin e nanës. Që këtë rekomandon se cila edhe pediatra. E mirës është që ashtu. Nëse rasisht nuk ki mundësi për këte ose për arsye tjera shëndetësore, atëherë rekomandohet formula që është formula për çato thirret formulë, se formulë në thelb është faktikisht është shumë i përafërt me qumshtin e nanës. Qumshtin e sepse ka ato elemente. Ky pluhur qumshti, pluhur i formulës nuk guxon edhe në kushte normale, nuk është e rekomandueshme bile. Po them nuk është e rekomandueshme se sa duket ty punu me organizatën botërore shëndetësisë, prej tyne kam marrë organizata botërore shëndetësisë nuk jep urdhra, ajo veç rekomandon. Rekomandon që në realitet, pra pas kenë është urdhër. Nuk bën të përgatitet me çfarë do uji tjetër, për pas me ujë të destinuar për atë. Dhe uji për me pi, fëmia, beba ose foshnja nuk ka nevojë për ujë. Nuk ka nevojë mi jep ujë. Në rregullat e beba. Po, deri në 6 muaj. Nuk ka nevojë. Ma vonë është e rekomandueshme që t'jepet ujë. Prej rubinetës, mirë po, duhesh me qenë i sigurt që është brenda standardeve. Zonja Burguqe, veç edhe çdo dashta me ta shtu që to, jo vetëm për beba, po edhe për ne, edhe për gjithë ne, shumë po ndi se po instalojnë filtra, kësi në për banesa. Secili në për e tyre. Po ju tha me plot përgjithësi se posaçërisht vitin e fundit që shumë kombo kemi bo në laborator analizat këtyne ujit që ka lënë në parat filtr. Filtri është fenomenal për vende ku nuk e din çfarë cilësi e ki, ose që ka mundësi të ndotjes. Konkretisht që tash punën e manganit, mirë është me pas filtrin se ta nal, edhe të e konsumon qatë ujë. Mirë po, në jetë përditshme, kur çdo gjë është çdo gjë është u kontrollu, atëre mos harroni. Çato filtra faktikisht na përpim ujë destilum, pa kurfar pasunie. Noi duhet me pas edhe hekor, duhet me pas edhe mangan, duhet me pas edhe natrium, edhe kalium, edhe magnezium, edhe zink, edhe kësi, krejt metalit duhet me pas edhe komponime tjera, edhe klorure, edhe sulfate, përsa to janë standarde që tolerohen, se këto të gjitha janë të nevojshme për një jetë shëndetshme. Mirë, unë doja të ndërlidhesh tek shishja e plastikës. Tem sepse e vërtet, po doja që ndërlidhesh tek shishja e plastikës, sepse ato qëndrojnë gjatë nëpër dyqanet tona. A duhet që t'i mbajnë nëpër vende të ftohta, të errta, apo duhet t'i ekspozojnë ashtu siç i shohim që ekspozohen nëpër dyqane të ndryshme? S'duhet ndërlidhna një shtet për me qenë i fort, i qëndrushëm, i zhvillim full, me shpërthy, e ban vetëm inspektimi, ose me përkthy ndryshe, kontrolla e rrept, po. Kontrolli. Gjithë se duhet kontrollohet, edhe
edhe obligimi i raportimit, për punën tonë dhe se e të bu. Sa i përket shisheve plastikës, është problematik globale. Jo është me është gjithka. Plastika është një materie që e pa degradushme. Me mija vjetë, rejnë edhe kur gjot, rejnë që aty. Nuk është organike, është inorganike, edhe përsa ta nuk degradohet. Qka është me keqja, zdin për shkafit është bo, se nuk ka të nabil në Kosovë, është edhe matë merë, se të njëtin problematike kanë edhe në Angli. Në Angli kanë fillu që 20 vjetë të kënu kongën me hek shishet e plastikës, qeset e plastikës, se tek në 2004 ka fillu edhe Evropa mu marë me mikroplastika. Shpo thom që kretë plastikat e provokojnë krijimin e mikroplastikave në çdo pore jetësore, gjithka. Në ambient, në hapsin, noj, në ushqim, në durë, palame, në ajrë, gjithka. Mirë po, është resursi parë. Mikroplastika janë shumë më të rrezikshme se krejt kontaminimet tjera. Edhe metalet, ose më stam metalet e rënda, se kem një farë shenjë barazimin mes mikroplastikave dhe metaleve. Komplet kenca, ose bile këta në Evropë, dhe këta që miren me ujë, po të flasë për ujë, janë të fokusu në hulumtimet të mikroplastika. Mikroplastika plus të na qësh rruhet ajo, është dedikume edhe nëse e fut në plastik, edhe nëse e fut në materie plastike, duhet rruhet në ambientet ftofta dhe të erta, pa prezencën e rrezeve t'jellit. Po ti ku shkon me marr një shishe ujë, i gjen para dyqanit, janë të ekspozuar në diell. Plastika, ju thash se uji nuk është vetëm H2O brenda, po i ka elemente tjera. Edhe shumë sene tjera, ka dhe bakterje, se një numër i caktuar me bakterje neve na vijnë, që kishim bo tomlin, që ish bo qumë shtikas, mas me pas bakterjet fermentuese. Na vijnë edhe për lukth na vijnë. Edhe tash ka bakterje jo apatogjene të quajtura, apatogjene, ka hekur, nën prezencën e rrezeve t'jellit, zhvillimi i fotosintezës, ushqehen hekuri, bakterjet që janë brenda, ushqehen me qatë hekur edhe e keni vrejt që bëhet një shtres e gjelbërt në ato shishe. Ajo është rritën sasi enorme të mezofileve për shembull, jona për tëne, ose edhe alga, mundet më zhvillu edhe alga. Kështu që çdo sen, dielli, do të thotë dielli, sa është dielli është diell. Muj me thonë parafërsisht njësoj si uje, mirë po edhe dielli edhe uje, nëse keq trajtohen, atëherë din me na kthy bumerang sa s'mundi me dalë pjetë. Pra, do më thënë, para se dalin në treg kompanit e ndryshme të ujit, ato e kërkojnë një garanci nga instituti për cilësinë e ujit që e qesin në treg. Dhe pastaj nuk është në dorën e askujt nëse ato nuk mirëmbahen apo nuk mbahen në kushtet. Jo, është në dorën e tregtarit. E tregtarit, okay. Në dorën e tregtarit. Nëse ato trajtimi nuk ka shans ideore që to shishe ujna të amballazhume, shishe thojmë. Shishe plastike. Po shishe plastike, ndoshta po përdori gjuhën, jam ty folë si një institut, që flasim me shkurtesa. Shumë e vërtet, po. Edhe nuk ka shans me dalë në treg me ndonjë te i kalim ndonjërit parametër. Në fabrika rruhet shumë mirë, janë depot speciale, të ftofta pa dritë me ajrosje. Problemi që ndron te tregtarët. Sidomos ta pakicave. Po saqërisht këta pakicave. Po sido që tjetë, se cili pinash, si pas agendës 21, se cili pinash është përgjes për shëndetin e vetë. Edhe për ujin që e pen, edhe për ushqimin që e marr. Kështu që keni kujdes. Kur të merr një ujë, dijeni ku pa merr. Dijeni ku pa merr. A është ndonjë sëmundje përhapur për shkak të cilësisë të ujit të pijes në vendin tonë? Sipas organizatit, thashën fillim se sipas organizatës botërore të shëndetësisë, më shumë se 200 smundje
përhap smundje ngjitse. Përhapen nga uji. Uji është rrugë e përhapjes. Uji nuk është burim. Po. Burim është vetëm krijesa e gjallë. Ose ma mirë më thonë, gjak nxehta, njeriu shtaza, edhe gjarpni në herë, dhe pse është gjak ftoft, po si do që tjetë, uji është rrugë e përhapjes e smundjes, ma shumë se 200 smundje. O smundjet për shkak të cilësisë, smundjet për shkak të mungesës, smundjet vektoriale, të cilat vektoriale, malaria për shembull. Malaren e bart mickoja, e cila në zinxhirin e saj jetësor, një pjesë tjetër se ka detyrimisht noj. Legionella, kontakte kështu me radhë, mirë po, mos të harojmë. Uji është kimin vete dhe me produktet veta që ka kimike, nuk është i provokon smundje, nuk është shkaktar i smundjeve kronike apo smundjeve jo ngjitse, po është faktor i cili kontribon shumë në lajmërimin e tyre. Kur themi smundjeve jo ngjitse, zakonisht mendojmë në smundjet më të këqija, kanceri. Çdo vlerë shtume e metaleve të rënda, për shembull arseni. Arseni në literaturë thot është përgjes për smundjen e lëkurës. Plumbi ndikon ka efektet neurotoksike, nefrotoksike, hepatotoksike. Toksicitet po se po, mirë po, komponimet kimike, mirë po, pesh janë ndame, së është e rangume edhe niveli i kancerogenitetit. 1990. Po. Në, thatë që keni startuar, jam gabim me vitin? Po. Në institut. Po. Sot jemi në 2025. Po. Ku është dallimi? Kemi pasur shumë i madh. Për cilësi nuk po themi për cilësi të ujit, sepse cilësia e ujit për gjatë gjithë viteve ka qenë konstant. Jo. Nuk ka qenë. Kem fillu. Atëherë më shpjego të lutem dallimin. Kem fillu, diku kur kom startu unë me punu në institut, atëherë kanë qenë diku 40% kyçun sisteme qendrore të ujfurnizimit. Do të thonë në një mënyrë ka pas një farë kontrolle. Vetëm 40% e popullatës. 60% kanë konsumu ujë pa kontrolluar. Bunarit, bunarit, sistemeve të vogla, pumpimit, pa kontroll, pa menaxhim, pa kurçë. Në qatë kohë, jonë hulumtimet që janë bo, po më dhe jonë raportet, jo hulumtime, s'ka nevoj me bo hulumtim hecë, raportet i ki editore, shpesh ka mujtë me ndodhë, për shambull, në shkollat konkretisht Rafshit, Dugazhinit, që veti kom punu, që ato për di mas miri, shkollat, thot për shkollë, që kanë marrë ujë prej bunareve, diku 70%, ma shumë se 70%, ka pas kontaminim. Në qatë 70% të kontaminimit, 30% ju kanë përshkru E. coli, Escherichia coli. Escherichia coli që nuk guxon me pas. Escherichia coli është përgjese për smundjet gastrointestinale, vjellja, barqitja, këte ate, poshtë nalt edhe për këtë arsye. Të thonë viteve 90. Çdo ditë, mas luftës, nuk u jam thonë që ka qenë uji prioritet me njerë pas luftës, në kohën e ujenit. Sepse ka pas elemente gjëra tjera. Mirë po, në kohën e unmikut, ujenit në atë kohë, shtylla 4 është marrë për pas tjerave edhe me ujë furnizim. Shumë është punu në qatë kohë me ndërmjetësimin e strukturave ndërkombëtare dhe sot, si pas raportit autoritetit regulativ, ma shumë se 90% popullatës janë të kyçun sistem. Kyçuna në sisteme qendrore të ujfurnizimit. Mirë, po ende ka vende të cilë e konsumojnë ujnë prej resurseve të pa kontrolluara. Qoftë bunari individual, apo ndonjë burim i cili vjen me një gëp e bjen deri në shtëpi. Ende kemi rast. Me që jeni mbi 3 dekada në këtë fush, si pas jush, a janë të ndërgjeshëm qytetarët që nëse ndotin ujin i bëjnë të vetes? Se mendova që bëdhe me pyet diçka tjetër. Vazhdoj të përgjigjna pra edhe në këtë pyetje, qytetarët atë mund ta bësh ndërlidhje. Çfarë uji po pin?
prej 90-s deri me sot është enorm ndrim. Enorm është vetëdijsim. Se shumë ma shumë pyesin, shumë ma shumë binë në institut. Dojnë me ditë çfarë uji po pen. Të thotë është një ndërgjegje e ngritur gjami, tash është shumë ma lehtë me punu me ta, se kanë informacione që ky ujë duhet me qenë cilësor, Po. se të provokon smundje. S'ka gjë. Të provokon smundje, dhe ishta me nalë po s'dita që s'ka gjë. Po, ndoshta kjo ndodh zja përbushje për shkak të informatave, mentalitetit, apo ndoshta edhe problematikave që kanë pasur para luftës. Po sigurt. Gjithë qytetarët e Kosovës. Nëse më lejohet veç një diskrepancë kështu të ngushtë kur ja kom nisë me punu në institut Mamoti, para specializimit, terenin e parë kom pasë në Drinic me profesor Jusufin të ndjerit. Edhe kur nuk haroj, shkum një epidemi familjare që resursu jore kish bunarin. Edhe shku me more mostra full, e kolli plot, e kolli total koliforme, me zëfile gjitha, krejt familja kish barkëshitje. Edhe vazhdojmë me punu, ashtu çka duhet, sipas standardeve, procedurave standarde, u krya jo pas 2 jave, erdha i plaku dhe tha, du mi u pa ditë se tha dej tash bëll milion kon fmit, tash me nëzi pëdalin. Po, a e të kuptu. Dhe të thotë, ka qeni, mës them, është kriju një normë shëshërore që uji, se ka këshyrë kush ujin. Për dalim, thash, për viteve 90-ta, është ditë vidia. O ngritë shumë vidia. Mirë po. Kjo është ana e bukur e medales. Ana tjetër e medales nuk halon nuk po moj mu bind se jemi të ditë me respektu qëtoj. Uje është kultur, nëse respekton ujin, e tregon nivel kulturor. Persianët e vjetë, në kohën e persianëve, ujin e kanë pas në pjedestal, kult për ta. Thot, ujë rjedhja, ata s'kanë pas sisteme, ngypa, ujë rjedhja, thot persianët, jo që nuk pështynë vetë, nuk urinojnë, nuk gjujnë beturina, faktikisht nuk e kesh trajtojnë ujin, bile as tjerë nuk e lojnë me bokur lojnë, dishka t'til. Me të përgjegjën pyetje sa janë të vetë disum, s'ki nevoj, veç një shëti, rreth liqajve, rreth lumejve, edhe nërvesh. E shohem, po, gjendjen. Gjendjen çfarë është. Krejt ato, përsa to thashë në fillim, natyra duron. Njeri, këtë s'ka thonë se ne ka, jam njeri, jam docë. Unë njeri, po unë jam docë, ndotja nuk vjen për i qelit. Faktikisht, peprejmë që ka thonë Nasradin Hoxha, peprejmë drunin që aty ku je vetë, po do me ra, përsa to duhet me pas kujdes. Përsa to po thamë, me pas një respekt ndaj ujit edhe kretur jedhave, është një kultur, është kultur. Duhet ta përmbledh me një thënje, më kujtu, domethënë duke treguar domethënë pjesën e natyrës edhe ndotjes e njeriut, një thënje indiane që ka herë kam lexuar. Dikur njeriu i është friksuar natyrës, ndërsa sot natyra i friksohet njeriut. Domethënë e pas kam mbajtur mend. E përdor shumë shpesh, po zakonisht. Më thatë që në 2023, kur është paraqit domethënë vlera e lartë e manganit në ujë, në lëqen e Badovsit, ka qenë një gjendje alarmante juaja, domethënë nga ajo që çfarë të bëj. A ka qenë vetëm ky rast apo ka pas dhe raste tjera, apo ndoshta ndonjë rast dhe më alarmant që doni që ta tregoni me ne? Gjatë këtë karrierës time, s'di në cilën me nda, se vetë pe i faktit, me punu me ujë, thash, me punu me ujë është një përgjithësi shumë e madhe. Unë kom pas fatin me punu me ekip, me janis zanatin, me mësu zanatin, me një ekip shumë të përkushtuar. Kry me profesor Eshën Silvet, profesor Jusufi Këdej, profesor Iliri Andej, po vëllai, gjithë kanë qenë shumë përkushtuar. Edhe deshës është dasht me hinë qatë vorbull. Në përgjithësi, ka momente që likurat ka ardhë ngusht.
likurat ka ardhur ngusht, çka me bo tash. Mirë, po fatbarësisht ka dhe momente kur rrin edhe zdritet, edhe ashtu kej rup, edhe del pa. Një detalj për shembull po ta tregoj që nuk është po aktiviteti jonë. Ishim të punu me kryqin e Kuqdanez në Vllahi, Selac, Katunet, Mitrovicës, po. Në alt. Migja Mursel. Kisha në kohë gjallë kisha përshëndetur kështu me lashk të shpirtit. S'bati jo kohë kjo punë. Me njerë pas luftës. Edhe Kryqi Kuqdanez e kishë programin e vetë 75 metra 4 orë ambient ngrohtë, me ndërtu shtëpia. Edhe shku mune me profesoreshën Selvecën atë kohë, ne kemi pas çdo javë, çdo tajt, kemi pas takimet me UNHCR-n, UN-i, me krejt strukturat e UN-it, e di unë që aty e kom pa profesoreshën Selvecë që ka luftu si luanesh, që tu, sa, gishtat larg për ujit, që tu, une jam këto. Edhe u këthim ka Kryqi Kuqdanez, se ata po raportojnë që shdojnë mi bu qeka. Po tha, mirë bre, tha, me ujë qka do me bo? Beten. Po tha, qka po vynë mu 70 metra, kur s'ka mujë? Qka me bo me ta? Qka? Edhe, si dhe që tjetë, u zgjanu projekti, edhe u fut edhe ujë, furnizimi edhe ujë shkarkimi. Po tash ish problematika, se u duke me shku me bisedu me shatarët atje, me vendasit, për me participu bile 10%. 10% ishtë një shumë kogja e madhe dhe me njerë pas luftës të kuptohem, ishtë kogja punë mi garantu edhe profesoresha po më thot, tha buqës kishare me shku që atje, tha ti e din qësh ja ban, duesh mi nëzirë, se një vend për na vynë, veç Vllahia, ose Selaç, njoni për këtëne, njoni Letjani se këta tjertë mas ne hinë vallë. Edhe shku më taku me Migjen Mursel, në shkollë, plot krejt ishin familjarët aty e Migjen Mursel, kërë plak i katun. Ma plaku për i katun, do më stejtë, qështu? Më këshyrë këtë qështu, veç që zme dhe kërë shki i kepi, u që ka i ardhë këtu. Jo po, që si bindje, edhe më kujtohet që në basë ati takimit me njerë pa ta shku një stenirë, se më pa të thirë, edhe shkova që qështu, me pantolla, me loqe, me nejse, edhe për di që shumë miru pa ta ndia ditë. Dyshur fluturojsha, se Migja Mursel njëre pash që heq, anë ti femen, po vjen këto. U ullëm, edhe si o mas mirë, ty bisedu me ta, hajde burë kaj kafe, hajde kaj cigare ta pim, tha e pen edhe ti jo, vëlla, tha shumë nuk e pi, tha shvish për hatë tonë dhe pipi. Mua bete, janë nise me logarit. Sa fmi i ki, tha 4 tjem, ka sa fmi i kanë, ka 4-5. Qështu parafarsisht. Sa heri që, balë shpesh smuhen. Sa heri që në Mitrovic, që ka që, janë nise me kalkulu, tha shqyre që ka po të tamë. Ti, nëse qëtash i jep 1.000 euro, qëtash, 1.000 euro, po, euro, jonë kona marka nuk di. Zdi shka ka qenë. Periuda mas luftës. Periuda mas luftës, nuk e di 1.000 shë o kondika. Thash logarit e burë, qështu. Thash që logarit e. Nëse sot jep, ti për 10 vjetë kime pas ujën dhe mos kimi që u fmit atje. Qatë 9.000 edhe 10 vjetëve ti kime shtin gjep. Tha ti, bebi, tha, apo në banka në doktorje. Shone jam doktor. Doktor, po thash, edhe shëndetësia nuk është më shkencë humane, po shkencë ekonomike. Edhe mjekësia është tash e mas shkencë ekonomike që duhesh me llogarit. Sa të kushton me punu, sa të kushton me nejtë në shpe, sa të kushton mu smu, krejt. Një muhabet, mas një jave, me mlyp një institut, tha qëre, bi, tha kesh, i thash ati danezi. I thash, shqyrë që i patëm që të qika tona, se unë e kosta kishe epit. Po mëndaj, e përmenda që ta se shumë e kom di vetën mirë. Nanën tjetër shka është mas kesh. Shkan prapë në fillim, shkan njenin prej kompanive të asaj kohë, dhe ishim që mas me bo me ne ish një franqez, e u theq ke shtyllën e 4 për uj, sektorin e ujt, edhe shku me vizitu një kompani, drejtorat e
me njerë pas luftës. Drejtorat ullën aty dhe profesoresha nisim babet me bo me ta. Edhe, u shike që së është kërkahi. Që i ka marrë me u theqë u i sjelësin, pa e ditë se shka dhe me thonë u i sjelësi. Edhe e pyti profesoresha dishka dhe a i super gjetë që edhe u këthy ka unë e bëjë që tha more vesh dishka, thash, profesoresha, sant së mora vesh. Hajtë thash unë me ndërhy, thash më falni, sa keni klorin rezidual? Drejtori i kompanisë. Me drejtorin teknik. Poste. Qësh? Thash klorin rezidual, ta qka është ata? Jean-Pierre, qaj francezi që kemi neve, tha, po qohem se kemi një takim tjetër. E po që së është kërka. Të thot, njona për elementeve që të ka shti ty me punu ma shumë. Po në basa saj, në Kosovë na kemi arrit që me mbri kontrolin, monitorimi, instituti me monitorim me cilësi. Këndej sektori i ujit, Kosova është ndër vendet, jo, s'po tham në Evropë, po në Balkan, që e ka bo korporatizimin, ose që regullimin e sektorit, jonë tash kompani, për para ka qenë ndërmarrje publike, tash në kompani. Kështu që me një fjalë, krejt sa shumë o punu në ujë, sa shumë komplet sektori ujit, sa në një intervjist që kom pas me një gazetare për një gazetë gjermane, që pa të ardhë këto, po mëndej, aty në ju interesa ke fondet e veta mi për cilë, ka përshkojnë, tek përshkojnë, qysh përshkojnë. Po, sigurisht. Po normal. Edhe i thash qani, që atërë sa i shkry fizibiliteti që u kërkake për pre-accession në Komisionin Evropian, thash, më konë me hi me uj, komplet sektori, më konë me hi me uj në Evropë, në moti jemi në Evropë. Udhëzimin e kemi transpozu, rregullimin po mëndaj strukturimin e kompanive është kry krejt në përgjithësi, monitorimi është në rregull, kontrolli është në rregull, edhe që kjo është një knatësi sot kisha qysh spjanisi që sot me punu noj, po me qëto ndjenja që i kom pas, për një me isha knasë. Nuk është pak, mbi 3 dekada, Burbuqe Nushi Latifi në ujë. Tash do të trasim buqja e ujit. Unë një falenderoj shumë që gjithet hapësirë kohë që të vini në podcastin ton. Ishte një bisedë shumë e mirë, shumë relaksuse dhe unë të kom dëgjuar me shumë vëmendje. Faleminderit edhe për te dhe për interesimin tënd. Tash nuk po du njona tjetrës me jap komplimente. Faktikisht interesimi ishte i shikuesve, sepse ata kërkojnë që ne të kemi personalitete të shuara në podcast. Që i nzi që në mënyrë që t'i formohen më saktë. Faleminderit edhe për juve për angazhimin e juve dhe tash po mdoket në fillim se asnjë punë jona nuk ish kunorzu me kur gjohe, që mos të kishim pas media. Të shoqë që ju kemi. Ju falenderoj shumë, ne do të shihemi sërish. Faleminderit. Shikues të Telegrafit, ishte ky epizodi i podcastit Shëndetin e parë mbështetur nga United Hospital, ku të ftuar kisha Burbuqe Nushi Latifi nga IKSHPK-ja. Ne do të shihemi në episode tjera. Mirëmbëjtje.